Koha pushimit, ku nxënësit dalin, zakonisht drejt në furrë, disa nëpër shitore, blenë ushqimin e mëngjesit, edhe dita ditës edhe këta mësohen mos me hedh mbeturina. Kuqezi po do me ly a? A ne bravni? E, li. Rënë, e kilon gjysë. Po, po. Është i inqizoja pak nxënësit. Tani janë çeshmja për kuti, përkujtimore, që sa keq kanë shkru, e lufta. E rënëve, kush e ka shkru mor bosta. Cesmja. E që e nërqim tash. Ku pe vazhdojmë tash me shkru, edhe kjo do e lim. A dhe natë. Të do me ly tash. Është propozu kuqezi s'pjo prishi. Bo edhe yllin atë, e të Ni, ti e ki propozu me çka po do me ly, çka qenë kuqezi, a? Po, pe bëjmë kuqezi me sion, çeshme e vjetra kjo shumë. E, faleminderit, tani, ma vonë e shikojmë punimi që ka shku.